Praktisja e fshatrave po ndjehet kudo. Në fshatin të pil të shtimës ka gjithçka, për nuk ka më as kënd, rrug të prishura, shtëpi të boshatisura. Në këtë vend duket se ka ndaluar koha. Gjatë qëndrimit ton aty, ne takuam vetëm Zotri Faikun, i cili vjen në vendlindjen e ti për të shuar mallin që ka brenda vetës. Unë këtë fshat e kujtoj që si fshat është i zorë shumë e gjithë si fmeni. Përsa i përket për punë jetesës aty, gjithë mund në kena shku me bakti, me gjallë, kena me fushë, me shumë seni, të një ka dalë në gërbeti, me gërbeti, edhe është në si fshat malor, për dimnit është maj e rezikshëm, për verës është shumë fshati mirë. Këtë ven, gjithë mund, këtë ven e ka lypen slavi për me gjetën foli. Po nuk ka mujtë kur me bon foli këtu, se fshati e konë si fshat, janë nga zhonë, edhe kanë pasë marronje me zveti, edhe i kanë pasën ato dvetat strategjite veta, edhe kur këtu nuk ka mujtën slavi me pasë foli. Këtu ka pas sporadike, pa ato nuk zihen, edhe kur kjo fshat nuk ka mujtën folin me pas shatë. Në këtë fshat u lindën shumë trima, e gjenerata pas gjeneratave luftua në shumë lufta pa ezituar as pak. Gjatë viteve të 90-ta, okupatori sërb tentoi në çdo formë të shpartallonte këtë zonë, pasi Topilla njihet për pozitën e mirë gjeografike që ka, e kjo gjë si duket i duhej forcave sërbe. Nga e gjitha kjo situatë, banorët u mblodhën dhe mbi 30 ushtarë ju bashkuan ushtrisë çlirimtare të Kosovës në luftën e fundit. Ushtari më i moshëm i këtij fshatit jam unë. Djali Migjës, Shaket Madini, o dëshmor, Emin Muslija është në dëshmor i Mahallës Hasjanëve, a është dëshmor, 12 janë të plagasur, 37 ushtarë, mbi 30 ushtarë janë, qiti fshatit, edhe këtu ka qenën, se krejt fshatit, ka dhonë kontributin e vetë, shka nuk mundet me bo një fshat, e ka bo me gjithat, me i kanë mojtë ushtrinë, ju ka dhonë bukë, popolota, nuk ka pas të popolot me qinja, këtu ka pas popolot me mija. Edhe i kanë asi, kur këto ka qenën Brigada 60, Kumanova, dhe Verzansko Vezgus, në krye me komandant Gurin, Jetulla Qarri. Kemi qenë në këtu brigada. Kemi pas plagasën, kemi pas rëzice, kemi pasën qmos, kemi pasën, po prapë se prapë, apet liria ma në fot erdhe juna. Edhe, ta është si fshat, ta është si mas perspektives fshatit, u do si cili me lypë ato dhe vetën, edhe me ra poshtë në shtimi, krejt fshati është i dalë, senet i kanë mirë, po fshati si fshat ka zonë ta është i pak rrugt, me ardhë, më shtru rrugën asfalë. Vështirësitë më dha të kësaj periudhe që familja Muhadini përjetoi, kujtohen edhe sot. Prej aty, na i nakon si familje, na kon gjithmonë rrezik, por nuk do të thotë veçune, po krejt gati fshati, se kishë qefa i me ditën krejt, por nuk mujke me marrën dhonat sakta se sa e qishë. Edhe na gjithmonë e kena vëdhecë atë politikën kundra shkallët. Po, edhe këtu kanë ardhen, në kanë arrestue, në kanë monue, si familje, si të gjithët, në i kanë bëha si fshatë. Mas luftës ka filluë mrena 2008 e të tje. Ka shumë, tek tjerti 2018 fshati krejt u përshatisë këta.